Përshëndetje dashur miq, nga fshati Progër i Devollit, hambarit Korçës dhe gjithë Shqipërisë, vendit njerëzve punëtor, të zgjuar, të cilët me punën e tyre, me integritetin e tyre kanë shënuar sukses, jo vetëm për komunitetin, jo vetëm për Korçën, jo vetëm për Shqipërinë, por janë bërë të njohur anë mbanë botës. Nga Egjipti, me dinastinë themeluese nga Zemalaku, me gjithë se koçarët thonë që është pjesë e bashkisë tyre, po devollitët thonë që është e tyre, e deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ja ku jam sot me dy pinjoll të një prej familjeve të Progrit, me Aurel Deden dhe djalin e tij Mediun. Toka që shikoni mbrapa janë toka që punohen nga kjo familje. Siç e shikoni kanë mbjell, ajo që shikoni prapa me e me lulet bardha është patatja. Pak më tej janë qepët dhe pastaj aty ku shikon pemët janë plantacionet e mollëve nëse nuk gabon. Po, po, drejt. Si keni punët? Shumë keq. Ndodhemi në një situatë shumë të vështirë. Po flasim për vitin para ardhës. Mua më ngeli patate pa shitur. Sa kuintal? Rreth 2000 kuintal patate ngelen pa shitur. Dhe humba rreth 40 milion lekë. Rash në kosto. Ishi në kosto i humba. Këtë vit po punojmë se duhet të punojmë, po sigurin nuk kemi. Problemet tona janë shumë madhore. Filo që nga farë, që janë të shtrejta, ilacet. Të gjitha janë del prodhimi tonë del me një kosto shumë të lartë. Dhe sa kur vin, sa ju del kosto? Kosto e patates kalon në 600.000 lekë të vjetë. Tjetra. Më falë, ti e shumë afër tu me Greqinë dhe me Maqedoninë. Po të krahasosh me koston që nxjerrin ata patatën, një njësoj, je më poshtë apo je më lart? Ne jemi më lart se ata. Imagjinoni miq ta. Nuk mund t'i kam. Fermeri shqiptar e nxjerr koston e patatës më të lart se fermeri grek dhe fermeri maqedonis. Ne nuk mund të konkurrojmë asnjërin nga komshinë që kemi, ndash maqedonin, ndash kosovarin, ndash grekun. Nga çfarë përbohet kosto, që ta kuptojnë gjithë njerëzit edhe qytetarët, konsumatorët që nuk merren me bujqësi. Cilat janë zërat kryesorë të kostos? Filloj me farrat. Kostoja fillon që me tokën që merret me qera. Fillon me farën, fillon me plerat, fillon me ilaçet, fillon me ujitjen. Se edhe ujitja është një problem se këtu tokat nuk janë në ujë, janë hapur me puse. Dhe edhe pa i ka një farë koste. Ujin me puse merrni me pompë, besoj. Me pompë, po. Po edhe energji elektrike. Po, po rrit koston e. Dhe nga të gjitha këto vinë, domethënë po nafta? Koste. Dhe nafta po, e po që domethënë ne skemi ndonjë. Këto janë zërat e kostos. Po. Dhe falë çmimeve të shtrenjta të këtyre zërave, patatja e fermerit shqiptar del më e shtrenjtë se sa patatja e fermerit grek apo të Maqedonisë apo të Kosovës. Kur vjen në fund të vitit e patatën edhe. Tjetra punë e tregut. Prodhimet tona shumicë në viteve ne kemi shitur nën kosto. Dhe në këtë pjesë pune jemi të ndëshkuar si ne prodhuesit edhe konsumatori. Që do të thotë se ti ke hedhur më shumë lekë në punë se sa që mund të nxjesh duke çuar produktin në treg. Edhe konsumatori është i ndëshkuar sepse prodhimi tonë blihet lirë dhe shitet shtrenjtë. Shteti si rregullator duhet të funksionojë në këtë punë. Çfarë më the për vjet sa ke humbur? Rreth 2000 kuintal, rreth 40 milion lekë të vjetra. Lekët tuat që e hodhe? Po, ju humba. Këtë vit jam shumë i rrezikuar. Dhe konsumatori nuk mund ta blerë patatën me 1000 lekë, me 600 lekë, me 700 lekë. Kur patatja vjet kjo, unë kam shitur patatën me 70 lekë të vjetra. Dhe shteti si rregullator duhet të funksionojë. 70 lekë vjetra. Po. Në fund pastaj nuk u shitim ne edhe. E tani ata që shkojnë në treg qytet dhe e blejnë patatën, më thoni. Ja, ishte kam unë. Me sa e bleni ju patatën në treg? Fermeri e shet me 70 lekë të vjetra. Humbet ai, zhytet në borxhe ai, dhe ndërkohë ju e bleni me çmime të larta. Të dy palët jemi të ndëshkuar, vetëm tregtarët përfitojnë në këtë. Kush përfiton? Një grusht monopolist është lidhur me pushtetin. Po. Kështu është realiteti, po, domethënë të flasim siç duhet. Sa vjet ke që merresh me këtë aktivitet aurit? Unë kam rreth 25 vjet që merrem me këtë, kam shpenzuar shumë. Kam bler traktorët, të gjitha agregatet dhe ne ai më thot mua, po mos e mbill këtë që kulturë që nuk të shkon. Është shumë e thjeshtë për të thënë që mos e mbill me patatën, po unë kam investuar 25 vjet punë. Po pse nuk të shkon patatën? Për këtë. Që të cili patatën nga importi... Patatja e Kosovës, vim patatja e Egjiptit. E Egjiptit, atyri. Dhe unë prodhimi më ngele të pashitur, dhe detyruen të japë nën kosto, dhe jam drejt falimentimit
Kjo situatë është vetëm me ty apo me gjithë femerët e zonës? Normal që me të gjithësh. Normal që me të gjithësh. Me ditë sa orë shpenzon duke ndihmuar babain? Po çfarë, dash ditë natë punën. 24 orë nis punën. Çfarë orë nis? Në vaditje punon 24. Në mëngjes çfarë orë nis punën? Po 4 të mëngjes. Që në 4 të mëngjesit dhe ditë natë. Ëh. Çfarë ditën tash? Kurse kur shkolën ditë orë po një sigurta. Kurse tash problemi se diskutojnë 24 orë. Problemi i madh i kësaj pune është se neve po na humbet shpresa. Un djalin me atë mundësinë që pata e futa në një rrugë të drejtë pune. Djali është mërzitur dhe thotë duhet ta braktis, thotë se ne nuk po fitojmë, ne jemi po e mbaj me një farë shpresë, po shpresa po na humbet. Nuk di, po bësia nuk po preferohet më, po shkojnë në të rinjtë e braktisë. Sa i kanë jashtë të tjerë dhe i kanë për qytet e punojnë jo kamarier, jo kështu dhe është pa preferuar. Është drejt zhdukjes, do më thënë drejt falimentimit. Nuk ka me di, hajte këtu me di, se nuk është njerëz jemi të gjithë. Tani shikoni këtu, miqtë e mi, shikoni që paraj se është devolli. Shikojnë. Jo vetëm natyrën, po shikoni që i ka bërë dora njeriut. Shikoni që i ka bërë Aureli, Mediu, fermerët e Devollit, shikoj se si e kanë punuar tokën e tyre. Shikojnë çfarë bukurie e rrallë. Shikojnë. Shikojnë edhe këtë. Dhe në vend që të jetë bekim për ta, është kthyer në mallkim. Në vend që ta të jenë njerëz të pasur, e të punsojnë sa më shumë, që mos shkojë rinia të punojë me moditje në Greqi, këta zhytën borx. 20 veta mbajnë punë. Afro pak që tu kem të dyve. 20 punëtor. 20 punëtor. Po. 20 familje. 20 familje që mbahen me punën, me djersën e tyre dhe fal këtij aktiviteti që ka zhvilluar këtu kjo familje fermeresh me traditë. Çfarë i mungon këtyre tani që të jenë një pozitë inferiore me fermerin grek apo fermerin e Maqedonisë apo të Kosovës? Më thoni çfarë i mungon? Ja çfarë ju ka dhënë Zoti? Ja që njëri spuntori janë, ju a thane, nisim punën orën 4 të mëngjesit, gjithë fermerët e Shqipërisë, absolutisht. Natyrisht devollitët kanë namin kudo që janë njëri spuntor, po gjithë fermerët e Shqipërisë kështu raptonë, qëfar i mungon? Ju mungon një qeveri që t'u japë të njëtën mbështetje që merë fermeri Maqedonisë dhe i Kosovës, nuk po themi Greqisë. Nuk po them akoma i Greqisë, që ka dhe mbështetjen e Bashkimit Evropian me subvencione, e kur t'jemi antar, do t'kemi dhe ne akses të këto fonde. Por letë rrim një herë tek niveli Maqedonisë, jep 150 milion euro në vit subvencione për fermerët. Subvencione për fermerët do të thotë që atyre me këto subvencione ju ulet kosto e prodhimit. Nga farat, tek pesticidet, tek nafta, tek të gjitha proceset bujqësore, ndihmohen përmes subvencioneve në mënyrë të tillë që prodhimi i tyre jo vetëm mos të kalbet, apo të hidhet, apo të qitet nën kosto, në vend që t'ju jap bukën e gojës atyre dhe familjeve të tyre të kthehet të zhysh në borx ata, nga borxhi në borx, se toka nuk pret. Cikli i prodhimit nuk pret. Akoma pa mbaruar cikli i parë, sapo vilet kjo fush me patate duhet mbjell prap apo jo? E që të mbjellet do prap kosto. Prandaj subvencionet janë etike për fermerët. Nuk i ka shpikur askush tjetër përveç Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës. Nuk ka rrugë tjetër për bujqësinë për të mbështetur përveç subvencioneve. I vetmi kryeministër në botë në civilizuar që nuk e vë ujë në zjarr për fermerët ta 7 vjet. Dhe nuk jep subvencione, është ky që kemi kryeministin Nikje. E vetmja qeveri që krenohet se nuk jep subvencione për gjysmën e popullit që jeton me tokën, është kjo qeveri. Tani e kuptoni se pse prioritet absolut për qeverisën e ardhshme do të jetë mbështetja totale e sektorit të prodhimit rural. Bujqësi, blegtori dhe sektorët e tjerë dhe natyrisht dhe agropërpunimi. Edhe agropërpunimi, pa tjetër, po. Sasi të jashtë zakonshme, 2.000 kuintal patate vëtëm kjo familja Dede. Imaginoni që ofse këtu me anë subvencioneve ngrijet një fabrik përpunimi e patatësh. Patatina, le të themi, si që janë bërë në Kosovë, për t'i shitur në tregun e brëndshëm, për t'i eksportuar. Një shtet në krah të punës, në krah të njerëzve punëtor, një shtet dhe një qeveri në krah të fermerve dhe njerëzve punëtor. Kjo është moto ime dhe kjo do t'jetë realiteti me qeverisin e ashme. Nuk premtoj asnjë mrekulli. Dhe nuk ka nevojë për mrekulli, nuk ka nevojë për lëmosh. Ka nevojë vetëm për një qeveri dhe një kryeministër që mendon me këta, ndjen me këta, ndjen dhimbjen e tyre dhe bën gjithçka për t'i ndihmuar dhe nuk ka nevojë të bëjë mrekullira. Me programin ton për 100 milion euro subvencione çdo vit,
ne do të arrim, jo vetëm ta stabilizojmë gjendjen dhe ta nxjerrim fermerin shqiptar nga kriza, por t'i japim kushtet barabarta konkurencën tregun tonë dhe madje të eksportojmë prodhimet e fermerëve shqiptar. Jo vetëm pra të ndihmojmë fermerin shqiptar për të konkuruar denjësisht në tregun e brendshëm, por po kështu do të ndihmojmë që prodhimet tona të eksportohen. Me 50 milion euro në vit, pjesë e paketës mbështetjes së fermerëve, do të bëjmë të mundur që infrastruktura që i mbështet ata nga rrugët tek vaditja, që më thanë që e kanë problem, tek kullimi aty ku është problem, tek infrastruktura e tregjeve, sepse edhe kur e kanë prodhimin nuk e çojnë dot në treg, tek agropërpunimi, të gjitha këto aspekte të kenë një mbështetje shtetërore. Kjo është më se normale. Dhe këtë normalitet ju a premtoj sot nga Devolli të gjithë fermerëve të Devollit e mbar Shqipërisë. Ky prioritet do të jetë realitet së shpejti, kur gjithë bashku të bëhemi bashk e cienim një ndryshim me një qeveri që nuk mendon e nuk punon për vete apo një grusht oligarkësh, po që mendon e punon për gjithë shqiptarët. Edhe njëherë ju përshëndes nga Devolli i mrekullueshëm, i natyrës mrekullueshme, i njerëzve punëtor dhe së shpejti Devolli i mirëqenies për banorët e tij, për gjithë Shqipërinë, ashtu siç duam dhe me të vërtetë do të kemi një fshat të nxjerrë nga kriza dhe një ekonomi të nxjerrë nga kriza, duke bërë normalen, duke bërë atë që bëjnë fqinjet tanë. Mbështetje, politika mbështetje, taksat ulta dhe një shtet në krah të njerëzve punëtor, në krah të punës, në krah të virtytit. Ju përshëndes nga Devolli. Faleminderit. Përshëndetje e punë të mbarë.